Ferdinand Rushi, miku i biznesmenit Ruzhdi Hoxha, dyshohet se është edhe autori i vrasjes së 23 vjeçarit. Të gjitha provat i inkriminojnë Ferdinand Rushin, i cili tashmë është i arrestuar nga policia, por që vazhdimisht ka mohuar akuzat para oficerëve. Sipas të dhënave nga grupi hetimor, Rushi telefonoi mikun e tij Ruzhdi Hoxha 4 herë pas ditës së 20 tetorit, por ky i fundit nuk i është përgjigjur. Pasi nuk ka arritur të lidhet me biznesmenin, autori i dyshuar i vrasjes ka telefonuar atë me një tjetër telefon që i përkiste njërit nga dy personat e tjerë që ishin në lokal, teksa po prisnin të takoheshin me biznesmenin 43 vjeçar. Pasi kanë komunikuar në telefon, Ferdinand Rushi i ka marrë në makinë biznesmenin Ruzhdhi Hoxha dhe dy personat e tjerë duke u larguar nga lokali që ishin takuar. Por pas 15 minutash, dy personat e tjerë kanë zbëritur nga makina dhe autori dyshuar së bashku me Rushdi Hoxhen kanë udhëtuar drejt mali të dajtit. Nuk djetë nëse viktima dhe autori kanë daluar në vënd tjetër, por nga lokalizimi që i është bërë telefonit autorit, por edhe viktimës, mësohet se pasi ka ekzekutuar biznesmenin, rreth orës të mëngjesit, Ferdinand Rushi ka zbëritur nga qafa e molës, e në këtë interval kohe, dyshohet se ka vrar mikun e ti dhe ka hedhur në humner trupin e pajet. Pas i ka hyrë në Tiran, i arrestuar i ka hedhur në rrug telefonin e viktimës dhe më pas rreth orës gjashtë të mëngjezit, është rikëthyrë sërish në zonë ku hodhi telefonin për arsye që ende nuk janë zbardhur. Nga ekspertiza që i shbërë trupit të viktimës, rezulton se a i shtë ekzekutuar me dy plumba, një për të cilve e ka kapur në qafë dhe tjetri në gjoks. Për të fsheur gjurëmët e vrasjes, autori i ka hequr viktimës edhe gjupin të cilin e ka grisur dhe më pas e ka hedhur larkë vëndit ku gjetë trupi i pajetë. Sot i arestuar i Ferdinand Rushi pritet që të rimeret sërish në pyetje, si dhe do t'i komunikohet akuza vrasi me paramendim.